Grabitës të armatosur bastisën të martën një dyqan bizhuterish në lagjin e pasur Plas Vendom të Parisit dhe u arratisën me aksesor me vlerë 10 milion euro. Grabitësit të veshur me kostume të zeza dhe të pajisur me armë zjarri, vunë në shenjestër butikun e restauruar së fundmi të markës Bulgari, në sheshin në qendër të Parisit ku ndodhet edhe hoteli i famshëm Ritz. Tre nga autorët e grabitjes u larguan me një automjet nga vendi i ngjarjes, ndërsa katër bashkëpunëtor janë mbathën me motor. Të detyruar të braktisnin makinën, treshja e parë vjoj largimin në këmbë për para se të arestojnë nga policia. Gjatë arratis, ata u detyruan të linin pas një pjesë të bizhuterive të vjedhura, ndërko 4 autorët e tjerë janë ende në kërkim. Dyqanet e bizhuterive në Paris kanë rënë pre një seri grabitjeve të armatosura në muajt e fundit. Në Korrik, një tjetër dyqan luksos pranë shëtitore Champs-Élysées, ju grabitën aksesor të shtrenjt me vlerë 2 milion euro. Nisur nga këto epizode, por edhe nga terrorizmi me sfond islamik, kriminaliteti dhe siguria kanë gjasa të jenë aspektet kyçe të votuesve në zgjedhjet presidenciale të vitit 2022.